ishte unë gjallë. Kjo e djelu kushtohet grave miroprurse që morën miro, vaj dhe aroma për të lyer trupin e Krishtit në varë. Këto gra u përballë me faktin se Krishti, të cilin do ta mirosnin, ishte ngjallur. Grat miroprurse bëhen dëshmitaret e para të ngjalljes së Zotit Krisht, ato me guxim e treguan këtë të vërtet duke ka përcyer frikën e pushtetit judaik dhe ati romak dhe duke u bërë apostujt e parë të përhapjes e lajmit të mirë se Krishti u ngjall. Këto gra, me vrepërn dhe qëndrimin e tyre, ndërthurën besimin, guximin, logjikën, ndjeshmërin dhe vendosmërin. Ato jetoni jetën e tyre të zakonshme, por në të njëjtën kohë dëshmuan se në jetën e përditshme njeriu zbulon të vërtetat e Perëndisë dhe shpërtimi të tij. Ngjallja e Zotit Krisht është realitet që largon frikën, stepjen, dyshimet dhe pasigurinë. Ngjallja e Zotit Krisht umbush zemrat e besimtarve me gëzim, guxim, shpresë e qëndrueshmëri. Këto cilësi ndryshuan jetën e grave miroprurse dhe këto cilësi ndryshon jetën e çdo njeriu që beson te Zoti i ngjallur, Krishti u ngjall, vërtet u ngjall.